Skandali numër 2 i bastave i futbollit italian, i zbuluar gati një vit më parë, ka marrë për masa edhe më të mëdha me arrestimin të dielën orë dhe vonë të natës të futbollistit të Atalantës Andrea Masiello, i cili ka rënë pranga i dyshuar për marrje pjesë në turkimin e ndeshjeve në kampionatin italian, kur ky futbollist ishte pjesë e barit sezonin e kaluar. Bashkë me Masiello janë arrestuar edhe dy miqtë e tij bastexhi, Giovanni Carella dhe Fabio Giacobbe, ndërsa disa të tjerë janë shoqëruar në polici ku po merren në pyetje si persona që po hetohen për pjesëmarrje në këtë veprimtari kriminale të turkimit të ndeshjeve. Në mes të shoqëruarve në polici është edhe një shqiptar, miki i shmbrojtësit të barit Andrea Masiello, konkretisht Armand Caca. Të gjitha këto arrestime dhe shoqërime për skandalin e dytë të madh të basteve në futbollin italian janë kryer nga policia e barit mbi bazën e hetimeve të udhëhequra nga prokuroria e këtij qyteti, në bashkëpunim të plotë me prokurorinë e Kremonës, e cila ishte e para që nisi një vit më parë hetimet për këtë skandal në futbollin italian. Duhet theksuar se janë të paktën 9 ndeshje të cilat dyshohen se kanë qenë të truquara në sezonin 2010-2011, ku është përfshirë direkt skuadra e barit, e cila në sezonin e kaluar ra edhe nga Serie A. Por ndeshja për cilën është arrestuar Masiello dhe dy miqtë e tij bastexhi, e për cilën po hetohet edhe shqiptari Armand Caca, është derbi mes Barit dhe Leçes, që u fitua 0-2 nga këta të fundit. Me këtë fitore Leçe siguroi mbijetesën në sezonin e kaluar në Serie A, ndërsa Bari kishte rënë me kohë nga kategoria. Aktualisht janë 20 persona që po hetohen si pjesë e rrjetit të trukimeve së bashku me tre të arrestuarit, lojtarë dhe ish-lojtarë të Serie A si Portanova, Parisi, Bentivoglio, Marco Rossi, Gezal, Esposito, Bellavista dhe Belmonte, si dhe shqiptari Armand Caca, miki Masiellos dhe i lojtarëve të tjerë të lartë përmendur në këtë skandal bastesh.